Kemi dalë sot duar plot që t'i presim ata që asnjëherë nuk vinë duar bosh. Përshëndetje miq të Radio Televizionit 21. Jemi së bashku në aeroportin e Prishtinës që të presim bashkëdhëtarët tanë e të marrim disa opinione se sa do të rrinë, si do të kalojmë këtu në Kosovë. E le t'i presim pak sa me ëmbëlsi. A ju ka marrë malli për vendin tonë? Kosova është vetë fëmiria, është vetë mrekulia. Gjithë shka ka kuptim këtu, edhe gjithë shka është e bukur. A ju keni sjellë nëjë kujtë dhurata? Normalisht. E po neve pja u bashkanëgjisim edhe një dhuratë. Në shenjë falenderimi që keni ardhë në Kosovë. Shumë faleminderit. Mirë se keni ardhë. Shumë faleminderit. Dhe nga përna vini? Dhe i New Yorkës. A këni përna i dhëratë me vete? Gjatë, valla, para më shumë të. Së përdoj në dhëratë, a ishë para. Sa këni me qëndru në Kosovë? Jo, me të dosë Patrik është nërë. Sa përna vini sot? Prej vjene. Sa këni me qëndru në Kosovë? 2-3 javë. A ju ka marrë malli për familjarëtë, për vendet? Si zakonisht, pa tjetër. A keni sjellë ndaj dhuratë për ta? Pa tjetër, si po. Atëherë po ja u japim më edhe një dhuratë. E mirë se keni ardhur. Faleminderit, mirë që kemi gjetur. Shumë faleminderit. Zot mirë, shumë faleminderit. Mirë pofshi. Falufshim mirë. Përshëndetje. Qështu shkoj rruga? Mirë shumë, mirë. Nga po na vini sot? Prej Amerikës. Sa keni vendosë me qëndru në Kosovë? 3 javë. Kënë ju ka marrë malli pak ma shumë? Oj, në ka marrë malli. Për vend lindje është kuptuat, kemi familje këtu. Po e keni destinacionin e parë me njëherë mbas aeroportit? Mbas aeroportit në Kosovë, tu se kemi jetë në shku kërkonisht. Do në s'ka pushimi jashtë vendit, veç në Kosovë? Jo, veç këtu, pushimet i kemi atje në Amerikë. A ke marrë një dhuratë vogël për familjarët? Po, dy çanta. Atëre pja u japëm edhe neve një dhuratë vogël simbolike. Shumë faleminderit. E pushime sa më të mbarë këtu në Kosovë. Shumë faleminderit. Kalofshi një të mbarë. Nga po na vini sot? Në Amerikë. Sa keni me qëndru në Kosovë? 5 javë. E ju ka marrë malli për vendin tuaj? Po, qëshu, si jo. Për kënd ka marrë malli mas shumë ti? Për familje të eme, për krejtë. A të ka marrë malli për ushqimet tonë? Po, shumë. Cili është një ushqim që mendis po pret apet me kërku? Që babat. A keni marrë një dhuratë me veti për familjarët? Po, qëshu, ja. Që edhe neve pja u japim një dhuratë vogël simbolike. Faleminderit shumë. E pushime sa më të mbarë këtu në Kosovë. Faleminderit shumë. Qështu shkoj rruga? Shumë mirë. Nga po na vini sot? Pe Amerikës. Sa keni me qëndru në Kosovë? Për i mujë. A të ka marrë malli me angën e ushqim të Kosovës? Po. Për çka mas shumë ti? Së gjukë. Tjetër çka? Edhe pjeshka këtë da. A të ka marrë malli për nëjë shoka, nëjë shoqë, a nëjë familjar, dikur që mendës po pret me e taku? Po, familja jeme. E keni pru nëjë dhërata, dhe çka? Po. Tërpja, ja pëdhën e një dhërat vogël, që të e kini primije. Faleminderit. E lëfshi bukur e pushimet të mbala. Nga ti, sa kime shëndë u për dhja? E që ka të ta marrë malë mas shumë të? Për ushqim tradicional. Për cilin ushqim, pak ma specifikisht? Ma specifik për flija. Për familjarëve, për këndë ka marrë malë, që që mendës për bret me të atushtesh? Po, gjithat, mi gjallartë, kusheret, të gjithat. Me njerë mas aeroporti, ku pime shumë? Drejtë në shpinë e herë, edhe tani dhe familjartë. A ju ke marrë një dhurata, diqka, a ju ke prunë diqka ka jashtë? Po, ka një dhuratë vogël, po. Tërpja, u japëm një dhuratë vogël, diqka simbolike, e pushime sa matë mira këtë në Kosovë. Falendire shumë, shumë falendire. Mirë se na keni ardhë. Shumë falendire, mirë se gjatë. Kalion shumë mirë. Përshëndes, falendire shumë në lëni.
Sa keni me qëndru këtu në Kosovë? Jo. Ajnë papa. Rika po nave nesër? Gjermani. Sa keni me qëndru këtu në Kosovë? 50. Për cilin ushqim të ka morë mas shumë t'i modhe? Që me nësë përret në... Qebaba. Qebaba? Qebaba. Qebaba. E prej familjes, për rejtet në bush, për shosni, s'kan jetë pritë kështu me shumë qef? A, të gjithë, të gjithë. Pa i ndohë? Ja, pa i ndohë kur kam, të gjithë. A keni marrë nga i dhurat një opërua, diqka mi surprizua. Ato janë dhurata. Ato janë surpriz. Dhurata, surpriz janë, s'folit për surpriza. Qësa se një konë Kosovë? Po virë në kalune. Do një herë në vitë? Një herë në vitë në karosë. Apo mi aftën që ka një herë në vitë për më ngufë me familjarë? Për me orë Kosova? Po. Jo. Pak, bile. Pak, shumë pak, shumë pak. Shpesë që i keni pushimet te për të mbara e kalofshi sa ma mirë. Shumë fajnë bitë, gjithashtu. Nga po na vini? Prinorizje. Sa keni me qëndru këtë në Kosovë? Për një 4 javë, po. Për kënë ju ka marrë mallin mas shumë të që një javë në Kosovë? Për familje, për vendet, qështë. Cili është një kujtim që asë një herë nuk ju lenë vetëm, saj përket Kosovës kur jeni në Vezhinë? Që s'na le vetëm? Një kujtim që asë një herë nuk ju lenë vetëm kur jeni në Vezhinë? Po ato të ashtu në përjetoj, po ju të regoj dhejtë kurat e vjetra, kur jemi larë dhe në përreka. A ju ka marrë malli për kurat e vjetra këtë në Kosovë? Po, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër. E tash këtë pjesën tjetër që keni me qëndru këtu si në pushime, a dëni me dalë jashtë vendit apo dëni me shqyuvish Kosovën? Jo, vetëm Kosovën, vetëm Kosovën. A i frekuentoni, do me thonë, dalit jashtë tjetit për vini këtu në Kosovë? Si të regova, kë marrë pak ma heret, edhe kam qenë pak në Shqipëri, mirë, tash këto. A për ju mjafton që kjo kohë që po qëndroni në Kosovë, apo kështë qenë ma mirë me qëndru ma gjatë? Për, ja, 4 javë mjaftojme. 4 javë, se vim ka 2-3 herë në vitë, edhe mjaftojme. Ama për Kosovë, kurës është shumë, kurës është. Gjatë kohës që jeni në Norvegji, cili është një ushqim që asë një herë nuk mundeni me harru edhe ju merë malli me shiu? E, për flia, edhe pite me latë. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve. Përshëndetje, nga puna vini sot? Përshëndetje, po vim nga New Yorku. Sa do të qëndroni në Kosovë? Ja, di muaj. Ku e keni destinacionin e parë për këtu? Në shpite e me. E ka marrë mallin për shpinë? Po, si jo, si jo. A keni pruna i dhuratë me vete? Dhuratat vogla. Atëherë po ja u japëm në neve një dhuratë vogël. Jo, mërë. Ata që kam jodhën në juve? Neve, faleminderit për opinionin, e ju shpresojmë pushime sa më të mira. Shumë faleminderit, shumë faleminderit, jam i gëzuarëm që ku ju sho, që keni dole ashtu si duhet, i sho dhe apërin zutët mërën, turistat vinë tu, më knash me juve, se na atje në Amerikë kemi knash bëllë, më knash me vendin të une me juve. Për çka ju ka marrë malli mas shumë të? Ka marrë malli për familje, për shëshrin, me po shëshrin teme, mi u po juve. Që sa kohë se keni po familje në shëshrin? Për 10 vjetë. Për 10 vjetë, unë gati një vjetë e gjysëm se tash po vedë, po tjera herë do të vej ma shpesh. Një presim. Se këtu kam punuë, kam punu në arsim, isha në zonët e mi që vinë atje ambasadora, vinë me pozitat ndryshme, jam shumë i kneoqën. Atëre, pse mos më gëzuë? Shumë faleminderit. E ju se një të kalu këtu? Mirë. Ne e kemi si pun mi u mirë këprit juve. Shumë faleminderit, ishalla... Në ditë në bashkë. Tako me të mira, faleminderit shumë për të... Nga për nga vini sëtë? Nga New Yorku. Sa do të qëndroni në Kosovë? 2 muaj. Për kë ju ka marrë malli mas shumë të? Për familje, si gjitha herë. Qësa se keni pa familje? Shërinë, rejtën? Prej vitin 3. Keni vendos me qëndru gjatë në Kosovë? Një 2 muaj ditë. A keni marrë e dhuratë me vetë për familjarë? Dhurata, si gjithë herë. Pa tjetër që po. Dhurata është parja që e dhurata ma mira. A të edhe një për japëm një dhuratë simbolike?